Ngjarje rënd në Greqi gjendet trupi i djegur i një gruaje. Një ngjarje rënd ka tronditur ishullin grek Kithira. Bëhet me dije se një grua 60 vjeçare është gjetur e djegur në këtë ishull. Siç raportohet, pranë saj është gjetur një çakmak. Gjithashtu, autoritetet po shqyrtojnë të gjitha mundësitë për veprimtari kriminale si dhe për vetvrasje. Mediat greke bëjnë me dije se nuk ka histori të dhunës në familje dhe familja e saj nuk mund të mendojë për dikë që mund ta dëmtojë atë. 60 vjeçaria ishte në kërkim që nga mbrëmja së mërkurës 12/6/2024, ndërsa sipas të njëjtave informacione, ajo ishte zhdukur sërish në të kaluarën. Megjithatë, ekspertiza mjeko-ligjore pritet t'i japë zgjidhje misterit.